Komshiu u shfaq në jetën time në një kohë kur unë kisha harruar si ishte të ndiheshe femër. Jo thjesht grua në pasaport, por femër në shpirt, e dëshiruar, e vënë re, e gjallë. Vitet kishin kaluar me një ritëm të heshtur, mes përgjegjësive, lodhjes dhe një rutine që më kishte sheshuar emocionet. Pasqyra më kthente një fytyrë që e njihja, por nuk e ndjeja më si timen. Ai jetonte përballë, një njeri zakonshëm, pa zhurmë, pa bujë. Fillimisht ishim vetëm përshëndetje në shkallë, një mirëmëngjes i thjesht, një buzëqeshje e sjellshme, asgjë më shumë. Por kishte diçka në mënyrën si më shikonte, jo me kuriozitet të tepruar, as me guxim të tepruar, por me respekt, sikur më shihte vërtet. Një pasdite, u gjendëm duke biseduar më gjatë se zakonisht. Flisnim për gjëra të vogla, motin, lagjen, jetën që ndryshon pa pyetur. Zëri i tij ishte i qetë dhe mënyra si dëgjonte më bëri të ndihesha e rëndësishme. Nuk ndërpriste, nuk nxitohej të fliste për veten, dëgjonte, dhe kjo për mua ishte e re. Takimet u bën më të shpeshta. Një kafe e rastësishme, një shëtitje e shkurtër, pa premtime, pa pritshmëri, por brenda meje diçka po zgjohej. Fillova të vishja rrobat me më shumë kujdes, të krihesha ndryshe, jo për të tjerët, por për veten. Fillova të buzëqeshja më shpesh, të ndihesha më e lehtë. Një mbrëmje, ndërsa flisnin për ëndrat e lëna për gjysmë, ai më tha diçka që më mbeti në mendje. Ndonjëherë mjafton që dikush të kujtoj kush je. Nuk ishte një deklaratë e madhe, por më goditi drejtë në zemër, sepse pikërisht këtë po bënte ai pa e kuptuar. Afërsia jonë nuk ishte e ngutshme, ishte e ngrohtë, e qetë, si një dritë që ndiset ngadalë në errësirë. Ai nuk më bën të ndihem femër me fjalë të mëdha apo gjeste teatrale, por me vëmendje, me respekt, me praninë e tij. Më bëri të kujtoj se feminiteti nuk humbet me kalimin e viteve, thjesht fshihet, duke pritur të thirret sërish. Dhe kur erdhi momenti që kuptova se zemra ime po rrihte ndryshe, nuk pata frikë. Nuk ishte një çmenduri, as një arratistje. Ishte një rikthim tek vetja ime, tek ndjesia se jam e gjallë, e vlefshme, femër. Sot, kur e shoh nga dritarja ime, nuk mendoj për atë që mund të ishte apo s'ishte, mendoj për atë që më dhuroi, kujtesën e vetes ime, dhe për këtë do t'i jem gjithmonë mirënjohëse.